Na murë në qaf Amerika që Filloi lufta, u rrit nafta, bre nonën. Sa për juve po arrini t'i dalloni videot me inteligjencë artificiale? Trajtojeni dashurinë si biznes. Bëjni blog barbonave dhe dilni me ata që kanë më shumë lek. Gjithë dhe më shumë teknologjia po evolon dhe bashkë me to po bëhet gjithnjë më e vështirë me kuptu çka është e vërtetë dhe çka është thjesht një krijim i inteligjencës artificiale. Dikush flet e dikush lëviz si njeri, por në fakt nuk ekziston fare. Ose është një politikan, një figurë publike që publikohet duke thënë diçka që në të vërtetë se ka thënë asnjëherë. E çfarë bën edhe më problematike këtë kohë dhe mundësinë që të krijosh kaq shumë gjëra që nuk ekzistojnë përmes AI, është një pjesë e madhe e njerëzve të paktën në Kosovë nuk po dinë të bëjnë dallimin mes një video që është krijuar përmes inteligjencës artificiale dhe një që është realisht reale. Për masat që video të tilla kanë marrë sidomos në TikTok, por edhe në rrjetet të tjera sociale janë shqetësuese. Ekziston një pjesë e publikut që këto video i di, i njeh dhe i cilëson edhe si qesharake, mirë për një pjesë tjetër që nuk di t'i dalloj i merr si informata të mirëqena duke reaguar e komentuar. Pra, këto video atë se janë qesharake janë edhe të rrezikshme sepse mund të kesh përdorur për mashtrime, për të përhapur dezinformata apo për të ndikuar në opinionin e njerëzve përmes këtij informimit.